këm kryq, ku do në botë. Njësoj, si kur se bën në fakt në Shqipëri edhe dy kriza pararendëse, fillimisht tërmeti, e më pas pandemia. Qeveria e ka treguar nivelin e lartë të përgjegjshmërisë me reagimin në kohë rekord ndaj tre krizave që plakosën vendin brenda 4 viteve. Me vendime dhe masa të prekshme në mbrojtje të jetës, në mbrojtje të shëndetit dhe sot edhe në mbrojtje të ekonomive familjare. Por një gjë është e sigurt. Me masat që po marrim, ne do të mbrojmë dhe do të gjendemi pranë mbi të gjitha atyre njerëzve që kanë më shumë nevojë, grupeve më vulnerabël shoqërisë. E në të njëjtën kohë do të përshtasim reagimin ton ndaj krizës në përputhje me planet e ndërtuara tashmë jo vetëm për sot, por mbi të gjitha edhe për ato skenar që mund të sjellë e nesërmja. Ne nuk mund të kemi shumë në dorë për sa i përket fateve të luftës në Ukrainë, e cila padyshim urojmë të marrë fund sa më parë, por ne kemi në dorë të marrim masat e duhura, të orientojmë burimet e nevojshme financiare, të zbatojmë strategjinë tonë të përballimit të këtyre pasojave me qëllim që ato të jenë sa më pak të ndjeshme për qytetarët. E kemi bërë këtë gjë që në kryet herës dhe do të vazhdojmë ta bëjmë deri në fund. Qeveria ka krijuar mundësitë financiare që të rrisë mbrojën sociale për të mbrojtur inflacionin dhe produkteve të shportës, kompensimin për të çmimin e rritur të energjisë, ruajtjen të pandryshuar të çmimit të biletës në transportin publik dhe gjithashtu ka vendosur në dispozicion një buxhet të tërë duke mbështetur më të prekurit. Do të doja që të cilja në vëmendje disa fakte dhe të kuantifikoja masat tona dhe në përgjigje edhe të nihilizmit në fakt të pandrejshëm të atyre që e kanë kollaj të zerojnë çdo gjë dhe që i shpien ndonjëherë deri në absurd akuzat ndaj qeverisë, thjesht dhe vetëm se qeveria duhet goditur. Dakord, por le të flasim me fakte. Paketa e rezistencës mbështet 576.000 qytetarë të këtij vendi, të cilët për 3 muaj të ardhshëm do të kompensohen për rritjen e çmimeve të shportës bazë të shkaktuar për rritjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtar duke filluar nga muaji prill. Kjo paketë mbështet grupet më vulnerabël dhe që preken më shumë e që përfshihen këtu pensionistë që përfitojnë më pak se paga minimale, pensionistët që jetojnë vetëm, personat me aftësi të kufizuar, paraplegjikët, tetraplegjikët, të verbrit, invalidët e punës, si dhe të gjitha familjet që përfitojnë nga mbështetja e programit të ndihmës ekonomike. Janë 64.000 familjet përfituese që do të mbështeten nga kjo paketë, duke u mbështetur direkt për 3 muaj me 3.000 lek në muaj si efekt i inflacionit të llogaritur nga instat për impaktin e produkteve bazë të çmimeve dhe çmimeve pra të shportës. Mos harojmë se buxheti 2022, duke filluar nga janari i këtij viti, është rritur për sa i përket programit të ndihmës ekonomike me 1.5 miliard lek. Dhe përkatësisht kemi rritur me 2 herë masën e ndihmës ekonomike për familjet përfituese të kësaj skeme dhe cilët kanë mbi 3 fëmijë. Kemi trefishuar masën e ndihmës ekonomike duke filluar nga janari këtij viti për të gjithë fëmijë pa kujdes prindror dhe kemi rritur për familjet e tjera masën e ndihmës ekonomike me 10%. Me paketën e rezistencës, kemi vendosur të indeksojmë me njëherë pensionet e plota dhe të pjesshme, me 3.3% duke financuar 33 milion dolar të vendim, një mas e cila do të reflektohet me njëherë në pensionin e radhës për mbi 670.000 pensionistë. Qeveria po ofron mbështetje direkte për financimin me 28 miliard lek për kompensimin e çmimit të energjisë elektrike, duke mbrojtur familjet dhe biznesin e vogël. Gjithashtu po mbrohet çmimi i biletave në transportin publik qytetas dhe ndërqytetas me një paketë mbështetje prej 5 milion dollar. Po kështu, paketa e rezistencës mbështet rritjen e pagës minimale në 32 mijë lek që hyn në fuqi nga nesër, zeron taksat për pagat deri në 40 mijë lek dhe mundson përgjysmimin e taksave për pagat deri në 50 mijë lek.
masat të cilat hynë në fuqi me njëherë, por kanë qënë të planifikuara pra edhe për paketën fiskale të këti viti. Në këto kohë të mbushura me kriza globale dhe me ngjarje jashtë kontrollit në njëherë edhe të njeriut, ne nuk jemi lëkundur për asnjë çast në përmbushjen e detyrimeve që na takojnë dhe zotimeve që kemi marrë përsipër përballë njerëzve. Si ministre e shëndetësisë, do doja të ndalesha pak tek armata jonë e mjekëve, infermierëve, profesionistëve të shëndetit, heronjve që kanë shërbyer dhe vazhdojnë të shërbejnë sot e kësaj dite në mesin e një krize globale shëndetësore, e cila për ata që mund ta kenë harruar nuk ka përfunduar ende. Kjo qeveri ka qëndruar dhe do të vazhdoj të qëndrojt çdo angazhimi të ndërmarë për mbështetjen e tyre. Është fakt se qeveria ka patur dhe ka në prioritetet e saj politikën e rritjes së pagave për këtë kategori profesionistësh. U zotuan për rritjen e pagave dhe vetëm një vit më parë, dhe po i referohem vetëm 2021-shit, pasi i referohem vitit vështirë të pandemisë, në janar 2021 në rritëm 40% pagat për personelin shëndetësor. Me buxhetin e këtij viti, duke filluar nga korriku, pagat për personelin shëndetësor do të rriten sërish me 6%, duke mbajtur kështu zotimin ton. Stafet tona infermierore do të përfitojnë edhe nga paketa rezistencës, sepse masat e qeverisë në kuadër të mburojës sociale kanë menduar edhe për familjet, të cilët hynë dhe familjet e infermierëve apo punojësve të shëndetësisë, të cilët nuk kanë mundësi që të përballojnë dhe të paguajnë më shumë për çmimet e rritura të energjisë elektrike, apo për rritjen e çmimeve të biletës transportit publik, pasojat të drejtë për drejta të kësaj krize. Filozofia jonë në tre mandate ka qenë dhe mbetet e pandryshuar. Askush nuk duhet mbetet pas. Në dy krizat pararendëse kemi treguar se këtë e bëjmë me vepra dhe jo me fjalë, me punë dhe jo me logjë, dhe të mos harojmë se jo vetëm po vjojmë të rrisim pagat, por po sigurojmë mbrojtje për balë goditjeve të krizës, por nga ana tjetër, po vjojmë pandalur investimet në infrastrukturë e teknologji mjekësore, këtu i referohem shëndetësisë, por gjithashtu dhe të gjithë sektorët e vendit, të cilët, investimet në të cilët nuk kanë dalur. Po përmbushin zotimet tona, pa u shpërqendruar apo tërhequr për balë vështërsive të këtyre krizave të një pasnjëshme që kanë trokitur. Zotime që mbeten të paprekshme, edhe pse jemi në kushtet vështira, dhe ne do t'i përmbushim deri në fund. Si që bëm gjatë tërmetit, me programin e rindërtimit, gjatë pandemis, në përmjet paketave të solidaritetit, në po të njëjtën mënyrë në përmjet paketës rezistencës sociale, do të mbrojmë familjet më të prekura me mbështetjen direkt nga buxheti, me përmbulimin e diferencës në rritjen e çmimit energjisë, faturat e të cilës do të mbeten të pandryshuara për këto familje dhe biznesin e vogël. Ne e dim që nuk ka perfeksion në kohë krizash të mëdha. Jemi dëshmitar në këto vite se perfeksionin e kërkojnë dhe pretendojnë ata të cilët bëjnë se hirë që për profesion kanë baltosjen edhe për punë kanë logjët. Ne e dim dhe jemi qartë kur e fjalën kemi vetëm punën. Dim që vendimet që kemi marrë dhe do të marrim janë vendime sfiduese, e dim se vetë natyra e krizave ka gjithmonë të papritura, gjithmonë prapa qoshe gjendet diçka që mundet të mos ishte llogaritur, sepse jetojmë në këto kohë krizash, por duat përsëris, krizat i përballojmë më mirë dhe ringrihemi më shpejt dhe më të fortë ato vende dhe ato shoqëri ku qeveri e qytetar bëhen bashkë në një aleancë të bazuar në solidaritet. Faleminderit zonja ministre. Faleminderit.